Mirëmbrëma të nderuar teleshikues nga edicioni informativ i orës 20, ju njohim pa humbur kohë me titujt kryesor të lajmeve. Klandestinët që kapen nga policia shqiptare në kufirin grek përfundojnë në qendrën e pritjes në Babrut të Tiranës, por pasi mbërrin këtu, ata vazhdojnë sërish aventurën përgjatë rrugës ballkanike drejt malit të Zi, duke synuar Gjermaninë. Deputeti italian sugjerojnë që Italia të zbatojë skenarin e Shqipërisë në vitin 97 për të ndaluar anijet me klandestinë që vinë nga Libia. Ata thonë se vendimi i Romano Prodit për të vendosur flotën luftarake përballë Shqipërisë ndaloi valën e madhe të emigrantëve. Partia Demokratike do të vazhdojë bojkotin e parlamentit dhe punën e komisioneve. Nëse do të futet në seancë ligji për teatrin, demokratët do të thyejnë bojkotin, por jo për të diskutuar ligjin, por për t'i prirë popullit në revoltën civile, u shpreh sekretari i grupit parlamentar Ervin Saliani. Pak ditë para fillimit të shkollës, kryeministri Rama mbështet vendimin e Ministrisë së Arsimit për ndalimin e përdorimit të telefonave celulare në shkolla. Kërkon angazhim maksimal nga mësuesit për të qenë të vendosur në sekuestrimin e telefonave kujto që u kapen në shkollë. Politika kosovare ndodhet më e përçarë se kur, edhe pse me qëllimin e përbashkët për t'i hequr presidentit Thaçi të drejtën të negociojë me Serbinë ndryshimin e kufirit, tentativat për të mbledhur parlamentin në seancë të jashtëzakonshme dështuan edhe në mbrëmje. Lojtarët e kombëtares shprehen të sigurt për fitoren ndaj Izraelit, ndeshje e vlefshme për Ligën e Kombeve. Me musha e kritikon trajnerin Panucci që nuk thiri më herët lojtarët me eksperiencë. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura. Klandestinët që kapen nga policia shqiptare në kufirin grek përfundojnë në qendrën e pritjes në Babru të Tiranës, por pasi mbërrin këtu, klandestinët vazhdojnë sërish aventurën përgjatë rrugës ballkanike drejt malit të Zi. Klan Plus kontaktoi me refugjatët, të cilët thonë se nuk kanë ardhur për të qëndruar në Shqipëri. Hapja e kësaj qendre strehimi për klandestinët e huaj që kapen në përpjekjet e tyre për të kaluar në perëndim, fillimisht u prit me skepticizëm. Megjithatë, banorët tashmë janë mësuar me prezencën e emigrantëve, të cilët janë banorët më të rinj në lagje. Për mua janë njerëz shumë të mirë, turp, pim kafe poshtë, nuk bëjnë trazira, janë punë të vet, hall të vet. Dalin e shikojmë nëpër dyqane. Azil kërkuesit janë përshtatur më së miri me komunitetin e Babru. Ata i sheh kudo teksa konsumojnë një kafe në lagje apo të blejnë në marketet aty pranë. Megjithatë, siç e pranojnë edhe vetë, Shqipëria për ta mbetet një vend tranzit. Pas ndalimit nga policia shqiptare, kryesisht në kufirin grek, azil kërkuesit strehojnë përkohësisht në Babru. Camp Albania good, Albania. Më pëlqen këtu sepse shqiptarët janë musliman, edhe ushqimi është i mirë, ndërsa në Greqi ishim keq. Tani dua të iki në Francë se atje është më mirë. Greece, no. Alhamdulillah, okay. Where are you from? Jam nga Afganistani. Dua të iki në Austri sepse aty kam familjen, edhe pse Shqipëria më pëlqen. Është mirë këtu. Tentativa e tyre drejt perëndimit nuk mbyllet me kapjen nga policia shqiptare. Qendra e strehimit në Babru më shumë është një stacion nga ku ata vazhdojnë aventurën e tyre pas janë bërë pjesë e statistikave të policisë për kapjen e klandestinëve. Hikin vini rrafin e bën gjëna për vakt. Sa kalojnë Malzi, se ishte morë vesh njoni me djalin tim, kalojmë anë në rrafin shumë ato Malzita, kurse Shqipëria shumë mirë tha. Vendasit tregojnë se sapo bie muzgu, emigrantët i shetë të vrapojnë pas autobusëve që udhëtojnë drejt veriut, duke tentuar largimin nga Shqipëria përmes malit të Zi. Rruga ballkanike e refugjatëve kalon edhe përmes Babrus. Deputetët italianë sugjerojnë që Italia të zbatojë skenarin e Shqipërisë në vitin 1997 për të ndaluar anijet me klandestin që mbërrin nga Libia. Ata thonë se vendimi i Romano Prodit për të vendosur flotën luftarake përballë Shqipërisë frenoi valën e madhe të emigrantëve. Matteo Salvini duhet të merret orët e fundit edhe me fatin e 20 refugjatëve eritreas që janë të destinuar për në Shqipëri, por që askush prej tyre nuk është shprehur publikisht nëse dëshiron të shkojë vullnetarisht për te Adriatikut. Në kushtet kur situata në Libi është gjithnjë më dramatike në orët e fundit, politikanë dhe ekspert po i sugjerojnë ministrit të brendshëm italian që të veprojë si ish kryeministri Prodi me bllokimin e porteve italiane për të gjitha anijet nga Shqipëria në vitin 1997, si dhe arrestimin e skafistëve.
Kur Prodi në vitin 1997 vendosi anijet luftarake italiane përballë Shqipërisë për të frenuar skafistët, pati rezultate shumë të mira. Kryeministri shqiptar, një socialist progresist, i përmendi para pak ditësh frytet e mira të atij operacioni, dhe unë nuk e kuptoj pse ne nuk e bëjmë këtë gjë me Libin. Është e vetmja zgjidhje. Problemi nuk është tek krishpërndarja as edhe ata që do t'i presin refugjatët, qoftë Karitasi apo shoqatat që janë pasuruar gjatë këtyre viteve me biznesin e mikpritjes. Problemi është që të ndalim nisjet e refugjatëve nga Libia përmes një bllokade detare, të rënë dakord me autoritetet lokale siç bëri Prodi me Shqipërinë në vitin 1997 dhe mbi krijimin e një fondi evropian për riadhesimin e emigrantëve të paligjshëm. Ndërsa për Libin po propozohet zgjidhja që u gjet nga Prodi për Shqipërinë në 97-s, në përleshjet në Tripoli janë vrarë këto ditët e fundit të paktën 50 persona dhe ka më shumë se 100 të plagosur. Kryeministri italian Conte dhe ministri i Brendshëm Salvini nuk kanë ndërmend të dërgojnë trupa të tjera ushtarake italiane në Libi, ndërsa Franca është ftuar për të ndalur së bashku trazirat. Pak ditë para fillimit të shkollës, kreu i qeverisë Edi Rama mbështet vendimin e Ministrisë së Arsimit për ndalimin e përdorimit të telefonave celular në shkolla. Ai kërkoi angazhim maksimal nga mësuesit për zbatimin, duke thënë se si prind do të ishte i lumtur për këtë vendim. Ndërsa vizitoi një familje përdorimin simbolik të librave për fëmijët, kryeministri Rama ju referua vendimit të Ministrisë së Arsimit për ndalimin e përdorimit të telefonave celular në shkollë. Sipas tij, kjo është një nismë shumë e mirë, madje ka pranuar se dhe ai e ka këtë problem me djalin e tij të vogël, Zahon. Po prindërit kanë hallë profesorën këtë pikë. Po nëse mua do më thoshte shkolla dhe jemi celularin Zahos, është bërë mua për shkollën dhe isha njeriu më i kënaqur. Më shkon komplet kontrollit të vetes, jo më të mësuesit të ndekush në shkollë, s'di fare që bërë. Madje kryeministri paralajmëron masa të rrepta kush nuk zbaton urdhrin. Ndalimi celular do jetë vështirë, kam përshtypjen në fillim për ta zbatuar, sepse por do jetë shumë e prerë dhe do jetë shumë e fortë edhe për mësuesit. Çdo celular që kapet do sekuestrohet dhe aksistohet. Ministri i Arsimit Lindita Nikolla në datë 30 korrik ka firmosur urdhrin për ndalimin e përdorimit të celularëve në të gjitha shkollat 9-vjeçare dhe të mesme. Ky detyrim nuk është vetëm për nxënësit, por edhe për mësuesit. Përdorimi i telefonave celular gjatë orëve të mësimit është ngritur shpeshherë si problematik. Kryesisht janë mësuesit ata që ankohen pasi nxënësit nuk janë të përqendruar në orën e mësimit, por luajnë apo shikojnë video të ndryshme. 16 shkolla janë mbyllur në Fier dhe në Roskovec, shkak është bërë mungesa e nxënësve, të cilët kanë emigruar së bashku me familjet e tyre, por ky vendim i ri pritet të sjellë shumë probleme për fëmijët, kryesisht për ata që jetojnë në fshat, pasi do të duhet të bëjnë kilometra të tërë për të shkuar në shkollë. Teksa flitet për shpërndarjen e librave falas për nxënësit dhe kategoritë që përfitojnë, në Fier del një tjetër problem me arsimin. Në këtë vit shkollor, sipas kreut të drejtorisë arsimore në këtë qark Yll Kabeci, do të mbyllen 16 shkolla. Shkak është reduktimi i numrit të nxënësve që do të sjellë edhe bashkim të institucioneve arsimore. Dy shkolla të bashkisë Roskovec janë shkolla me klasa kolektive, ku punon një mësues me disa nxënës në zonën e Jagodinës, kurse në bashkinë e Fierit kemi 14 shkolla të tjera, të cilat sigurisht janë të përhapura në gjithë territorin e bashkisë së Fierit. Sipas Becit, kjo situatë ka ardhur si pasojë e emigracionit. Ky është emigrimi i fëmijëve, ku kemi bashkim familjar, babai është emigrant, nëna ka qenë këtu bashkë me fëmijët dhe bashkimet familjare bëjnë që të reduktohet dhe numri i nxënësve. Numri i fëmijëve që frekuentojnë shkollat në Fier ka qenë çdo vit e më i ulët. Bashkimi i tyre do të sjellë edhe një tjetër problem për nxënësit, kryesisht ata në fshatra. Fëmijët duhet të udhëtojnë disa kilometra për të shkuar në shkollën më të afërt apo edhe drejt qytetit. Partia Demokratike do të vazhdojë bojkotin e parlamentit dhe komisioneve si pjesë e aksionit të saj opozitar. Nëse do të futet në seancë ligji për teatrin, deputetët do të thyejnë bojkotin, por jo për të diskutuar ligjin, por për t'i prirë popullit në përplasjen civile, u shpreh sekretari i grupit parlamentar Ervin Saljani. Sesioni i ri parlamentar ka nisur aty ku ndërpre. Janë të paktën 3 projekt ligje të rëndësishme që presin të miratohen.
Ndërkohë, opozita ka vendosur të vazhdojë marrëdhënien e kushtëzuar me Kuvendin, duke bojkotuar të gjitha aktivitetet parlamentare dhe punën e komisioneve. Për sekretarin e grupit parlamentar demokrat Ervin Saliani, bojkoti është e vetmja zgjidhje në kushtet në të cilat gjendet vendi sot. Kur mungon gjykata kushtetuese, nuk e di se si mund të funksionojë parlamenti, sepse nuk ka një lojtar që e ruan. Nuk ka një situatë ku drejtësia funksionon për llogaritë qytetarëve, po funksionon për llogaritë pushtetit. Shtoi kësaj edhe Fatmir Xhafajt që rri ministër pavarësisht se vllai e çon, nuk dihet se ku. Por ky bojkot mund të ndërpritet në rast se mazhoranca vendos të kalojë në parlament ligjin për teatrin i kthyer nga presidenti për rishqyrtim. Nuk flitet më për bojkot nëse kalon ligji për teatrin. Kryetari i opozitës Basha ka paralajmëruar që kjo do të jetë vija e kuqe në të cilën do të ketë edhe përplasje civile. Në rast se do të ketë një provokim të kësaj përmase, jo vetëm për Partinë Demokratike, por për të gjithë shoqërinë në tërësi, atëherë unë besoj që ne do të thrasim dhe do të prim qytetarët drejt marrjes në dorë të sovranitetit tyre. Lidershipi i Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim është duke hartuar një platformë të përbashkët lidhur me aksionin opozitar, e cila do të shpallet brenda këtyre 10 ditëve. Politika kosovare është më e përqarë se kur, edhe pse me qëllimin e përbashkët për t'i hequr presidentit Thaçi të drejtën të negociojë me Serbinë ndryshimin e kufirit. Tentativat për të mbledhur parlamentin në seancë të jashtëzakonshme dështuan, edhe në mbrëmje opozita bojkotoi seancën. Seanca e jashtëzakonshme e Kuvendit të Kosovës vazhdon të jetë e bllokuar. Në orën 18:30 ishte caktuar nisja e saj, por përsëri opozita e ka bojkotuar. Në diskutim është përzgjedhja e grupit negociator me Serbinë, që është kërkuar nga kryeministri Haradinaj, i cili kërkon të pengojë presidentin Thaçi të diskutojë vetë ndryshimin e kufirit. Deputetët tentuan disa herë gjatë pasdites për të vjuar me këtë çështje, por kuoromi nuk u sigurua. Në orët e pasdites në seancë janë paraqitur edhe 3 deputet të listës serbe, ndërkohë kryeministri Haradinaj kritikoi opozitën që vazhdon të mbajë të bllokuar seancën. Votimi i një delegacioni të qeverisë të Kosovës, ku ishte parapame dhe roli opozitës, do të hapte një dialog pastaj që dhe opozita ta ketë mendimin e vetë për rezolutën. Mosarja fare në seancë na kanë nxjerrë pozitë më të papavarshme. Nga ana tjetër, opozita fajson qeverinë për bllokimin, por nuk ka dhënë një arsye të qartë për këtë. Kjo shumicë fatkeqe parlamentare tash është duke bërë pazare për të dakurduar se si do të arrijë marrëveshjen përfundimtare me Serbinë për shkëmbim të territorit dhe për softim të Kosovës. Si në gjë nuk do ta lejojmë. Gjithë deputetët po presin lart për të kthyer seancë dhe për të miratuar rezolutën që ne kemi paralajmëruar. Më herët Haradinaj shpalli para deputetëve listën e pjesëmarrësve në grupin negociator të Kosovës në Bruksel, i cili sipas qeverisë duhet të kryesohet nga Fatmir Limaj dhe në përbërjet e tij duhet të jenë edhe Enver Hoxhaj, Begjet Pacolli, Dardan Gashi, Avni Arifi, Mahir Jakcillar dhe përfaqësues të opozitës. Nëse ndryshimi i kufirit mes Kosovës dhe Serbisë bëhet me konsensus dhe në shërbim të paqes në rajon, nuk ka pse të mos pranohet. I këtij mendimi është komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn. Ai tha se presidentët Thaçi dhe Vučić janë duke negociuar dhe të gjitha zgjidhjet janë të mundshme. Komisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn nuk e ka përjashtuar mundësinë e ndryshimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë, por zgjidhja e mosmarrëveshjeve mes dy vendeve duhet të kontribuojë në qëndrueshmërinë e rajonit. Jam në favor të zgjidhjes së çdo konflikti dypalësh dhe çdo zgjidhje duhet të kontribuojë në një stabilitet më të gjerë në rajon dhe jo të jetë në koston e të tjerëve. Palët po negociojnë ende. Le të themi disa ide janë shfaqur. Mendoj se një marrëveshje ligjërisht e obligueshme mes Serbisë dhe Kosovës duhet të përfshijë shumë element. Mendoj se të dyja palët janë tani të vetëdijshme, nuk do të thosha për shqetësimet ndërkombëtare, por për kufizimet dhe brenda tyre shumë zgjidhje janë të mundshme. I pyetur nëse ndryshimi i mundshëm i kufive mund të ndikojë në Bosnjë dhe në Maqedoni apo vendet e partneritetit lindor, Hahn tha se është herë të flitet për këtë çështje. Sipas komisionerit Hahn do të ishte e dobishme që palët të arrijnë marrëveshje deri në verën e vitit të ardhshëm. Ndërkaq ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić deklaroi se që të arrihet zgjidhja e nyjes së Kosovës duhet organizuar një konferencë ndërkombëtare Dayton 2 për përcaktimin e kufirit mes dy vendeve. Sipas Dačić, kjo konferencë duhet të mbahet diku përpara muajit maj të vitit të ardhshëm, kohë kur mbaron dhe mandati i komisionerëve evropian. Takođe, bilo je dosta pozitivnih tona.
5.000 lekë të rinj shpërblim do të marrë çdo pensionist në fund të vitit. Lajmi është bërë ditur nga Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmeta gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë për aktin normativ të buxhetit 2018, ku është përcaktuar një zë i veçantë për këtë qëllim. Ai tha se këtë vit paketa e solidaritetit është e konsoliduar në buxhet me një shifër konkrete. Në fund të vitit të kaluar, qeveria shpërbleu me 30.000 lekë pensionistët dhe 20.000 kategoritë e tjera. 5 miliard lekë llogaritë dëmi shkaktuar në buxhetin e shtetit për 8 muaj si pasojë e ndryshimit të kursit të këmbimit të valutës në raport me lekun. Ekspertët e ekonomisë thonë se efektet e dobësimit të euros nuk kanë qenë thjesht sezonale. Ata kërkojnë pastrimin e paras informale për të rimëkëmbur monedën evropiane. Ndryshimet e kursit të këmbimit euro-dollar në raport me lekun kanë sjellë efekte negative në buxhetin e shtetit. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmeta i ka përllogaritur një dëm prej 5 miliard lekë nga fillimi i vitit e deri në muajin gusht, vetëm si pasojë e këtij fenomeni. Janë ajustuar të ardhurët nga TBSH-ja për 3.5 miliard lekë ulje që lidhet me reduktimin e TBSH-s në import nga rënja e kursit të këmbimit të monedave të huaja euro dhe USD krahasuar me lekun. Efekti i matur i këtij faktori që është përtej duarve dhe mundësive tona për t'u kontrolluar, në 8 mujor ka kapur 5 miliard. Sot një euro këmbet me afro 126 lekë dhe sipas ekspertëve fakti që rimëkëmbja edhe në shtator është e lehtë, kjo dëshmon më së miri se shkaqjet e dobësimit të monedhës europiane nuk kanë qenë sezonale. Selamit Xhepa thotë se ekonomia shqiptare ka krijuar një nivel të ri kursi këmbimi nga ai viteve më parë dhe kjo ka disa shkaqe përtej sezonaleve. Historia nuk i atribuohet kryesisht intensitetit veprimit faktorëve jashtë sistemit le të themi ligjor të ekonomisë, kryesisht të parave të ardhura nga kanalet informale, nga trafiqet e tjerë. E derisa euro të rikuperohet, efektet negative do të vazhdojnë të ndihen në disa sektorë të ekonomisë. Kjo nuk është në ndim të sektorit të eksporteve, kur edhe sistemit pastrohet nga paraja informale dhe ku prurjet jashtë sistemit apo veprimi atyre faktorëve të ekonomisë së zezë e tjerë të bjerë nga pikpamja e intensitetit saj, ndoshta sërish leku ose euro, më mirë themi, në këtë rast do të rikuperojë veten. Ekspertët vlerësojnë se ndërhyrjet e Bankës së Shqipërisë për të stopuar forcimin e mëtejshëm të monedhës vendase kanë qenë të duhura, pasi pasojat do të ishin edhe më të mëdha në agentët ekonomik që operojnë në monedhën euro. Tre persona janë arrestuar dhe një tjetër është shpallur në kërkim gjatë një aksioni të policisë në Tiranë. 2 prej të arrestuarve janë kapur me lëndë narkotike të llojit heroin. Luan Çela, 44 vjeç dhe Romeo Ramadani, 32 vjeç, u prangosën në flagrancë pasi në makinën e tyre u gjet një kuti me 5 doza heroin. Po kështu gjatë kontrolleve në banesat e tyre u sekuestruan 2.5 kg heroin, një shotgun dhe një armë gjaku. Gjithashtu gjatë kontrollit të ushtruar në një lokal në zonën e Astirit u bë arrestimi në flagrancë i një 39 vjeçari. Të riut ju gjet një armë tip pistolet pa leje, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Helmimet nga ushqimet në lokalet e dasmave kanë qenë të shumta gjatë sezonit veror, ndaj Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka nisur një kontroll për këto subjekte në mbar vendin. Gjatë kontrolleve, inspektorët e AKU zgjobitën dhe bllokuan subjektin Drita Markja në Peshkopi pasi u konstatuan ambiente me myk, lagështi, si dhe mjetet e punës në kuzhinë ishin totalisht amortizuara. Sipas njoftimit të autoritetit, ky subjekt me aktivitet restorant për dasma kryente veprimtari në kundërshtim me standardet e sigurisë ushqimore, si dhe në kushte të rënda higjieno-sanitare. Të paktën 30 zyrtar italian kanë qenë në dijeni të problemeve që ka pasur ura Morandi. Sipas Guardia di Finanza, të gjithë këta persona janë përgjegjës pasi nuk reaguan në kohë për të shmangur tragjedinë. 30 zyrtar kanë qenë në dijeni të problemeve që ka pasur ura Morandi, shëmbja së cilës shkaktoi 43 të vdekur, mes tyre edhe 2 rinj shqiptar. Sipas dokumentave të publikuar, thuhet se tragjedia mund të ishte shmangur pasi zyrtarët e lartë italian e dinin që ura ishte në rrezik shëmbjeje.
Guardia di Finanza vuri në dispozicion prokurorisë së Gjenovas listën me 30 zyrtar, të cilët akuzohen se qëndruan indiferent rreth problemeve që ka pasur ura. Mes tyre janë përfaqësues të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Transporteve dhe drejtues të grupit Atlantia, që kishte si detyrë mirëmbajtjen dhe kontrollin e autostradës. Deri më tani asnjë nga emrat në listë nuk është hetuar nga prokuroria, ndërsa akuzat do të klasifikohen në shpërdorimin e detyrës deri tek vrasjet e qëllimshme apo shkaktimi me qëllim i katastrofës. Ura Morandi ishte ndërtuar në vitin 1967. Ajo ishte e gjatë mbi 1 kilometër dhe e lartë 90 metra dhe ishte një ndër asetet më të rëndësishme të Gjenovas. Në Japoni është shpallur gjendja e emergjencës për shkak të tajfunit që ka mbërritur në ish. Qindra mijëra njerëz janë evakuuar ndërkohë transporti është paralizuar. Japonia është goditur nga tajfuni më i fuqishëm në 25 vjet. Zyrtarët lajmëruan se më shumë se 1 milion njerëz janë evakuuar. Shiu i rrëmbyeshëm shoqëruar me erëra të forta me shpejtësi deri në 216 km ka goditur rajonin e Tokushimas. Mediat ndërkombëtare raportojnë se transporti është paralizuar. Qendra fluturime janë anuluar ndërkohë që ekurudhat janë mbyllur. Autoritetet raportojnë se nuk ka viktima deri më tani, ndërsa tajfuni vazhdon të lëvizë në të gjithë vendin. Agjencia e Motit e Japonisë ka paralajmëruar për rrëshqitjet e tokës për mbytje dhe ndërprerje energjie në shumë zona. Kryeministri Shinzo Abe në një takim me shtabet e emergjencave u bëri thirrje njerëzve të largohen nga zonat e prekura. Vendi është goditur rregullisht nga sujite më dha, por në sezonin veror moti ka qenë në kushte ekstreme. Në Korik, rrëshqitjet e tokës dhe përmbytjet masive shkaktuan më shumë se 200 viktima, dhe kjo u pasua nga një val të nxehtë vdekje prurëse. I rikthyer në kombëtare mes fushori me mushaj nuk ka kursyer kritikat ndaj trajnerit Cristian Panucci. Ai deklaroi se lojtarët me eksperiencë duhet të ishin thirrur prej kohësh. Kujtojmë që kombëtarja jon do të luajë të premten përballë Izraelit, takimi i parë për Ligën e Kombeve. Sulmuesi Lionel Messi për herë të parë flet me superlativa për rivalin e tij Ronaldo. Sipas tij largimi ka dobësuar Real Madrid, ndërkohë që Juventusi është pretendent për të fituar Ligën e Kampionëve. Mediat sportive në Itali shkruan se në janar Marcelo do të shkojë tek Juventusi. Një rol të rëndësishëm në këtë tratativë pritet të luajë Cristiano Ronaldo. Brad Pitt dhe Jennifer Aniston janë parë bashkë në Como të Italisë. Mediat roz aludojnë se ata janë lidhur sërish bashkë. Dashuria e parë nuk harrohet lehtë. Këtë gjë e vërteton Brad Pitt dhe Jennifer Aniston. Ata janë parë së bashku në një udhëtim romantik në Itali. Brad ka marrë me vete dhe vajzën e tij Shiloh Jolie Pitt. Mediat e huaja kanë thënë se ata kanë qenë të ftuar në shtëpinë e George Clooney në liçenin e Komos. Po në të njëjtin vend, aktoreja 49 vjeçare po xhiron filmin e saj më të ri Murder Mystery. Burimi afërt i aktorëve kanë thënë se ata janë rikthyer përsëri bashkë pas 13 vitesh. Sipas mediave, Aniston, Brad dhe Shiloh donin të merrnin disa ditë pushim pas dramave të tyre personale. Madje Jennifer ka një marrëdhënie shumë të mirë dhe me vajzën e Brad. Ka qenë pikërisht 12 vjeçaria që ka kërkuar të qetësohet nga gjendja mendore, pasi është më e prekur nga të gjithë fëmijët e tjerë nga betejë e divorcit të prindërve të saj. Jolie dhe Aniston kanë luajtur një rol të rëndësishëm në jetën e Brad. Jennifer dhe Brad Pitt u martuan në vitin 2000 dhe më pas u ndan në 2005. Shkak ka qenë dashuria e aktorit me Angelina Jolie. Lidhja e tyre lindi gjatë xhirimeve të filmit Mr. and Mrs. Smith. Brad dhe Jolie u divorcuan në vitin 2016. Ndarja e tyre pushtoi mediat roz dhe shumë e cilësuan si divorcin e shekullit. Victoria Beckham 10 vjet më parë nxori në treg linjën e saj të veshjeve. Stilistja ka dhënë një intervistë për revistën prestigjioze të modës Vogue. Ajo ka hedhur poshtë zërat se ka një krizë me saj dhe bashkëshortit Beckham. Victoria Beckham ka festuar 10 vjetorin si ikonë e modës me revistën Vogue. Ka kaluar një dekadë që kur stilistja lançoi linjën e saj të veshjeve, e cila solli një ndryshim në botën e modës. Stilimet e saj sot shiten në më shumë se 50 vende të botës. Në javën e modës në New York nuk mungojnë asnjëherë tendencat që Beckham sjell. Gjatë setit fotografik për revistën prestigjioze, ajo është shfaqur e buzëqeshur dhe duke krijuar situata komike. Një anë të sajën që e shohim radhë herë. Victoria pozoi së bashku me bashkëshortin David dhe 4 fëmijët e saj, Brooklyn, Romeo, Kaz
dhe Harper. Në këtë mënyrë ka hedhur poshtë dhe thashë themet se martesa e saj ka marrë fund. Në intervistë për Vogue, 44 vjeçaria tha se njerëzit kanë thënë shumë gjëra për marrëdhënien e saj për gati 20 vite. Çifti Beckham tha se këto thashëthemet, të cilat i quajti absurde, nuk ndikojnë tek marrëdhënia e tyre. Victoria tha se të vetmit që preken janë fëmijët dhe njerëzit e afërt. Familja Beckham gjithmonë në shfaqje e bashkuar dhe e lumtur. David nuk heziton që her pas here të hedh foto me të bijën teksa kujdeset për të duke nxjerrë shëtitje. Mjekët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të alarmuar nga rritja e shpejtë e numrit të prekurve nga disa sëmundje seksualisht të transmetueshme si sifilizi, gonorea e tjerë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rritet numri i sëmundjeve seksualisht të transmetueshme dhe atyre që ishin të zhdukura prej kohësh. Në vitin 2017 janë regjistruar 2.3 milion të infektuar, që është dhe numri më i lartë i regjistruar ndonjëherë. Dhe kjo verifikohet ndërkohë që numri i marrëdhënieve seksuale është ulur ndjeshëm. Alarmi mbërrin nga raporti i fundit i Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, sipas të cilit në Shtetet e Bashkuara, në vitin e fundit të gjitha rastet janë klamidia, gonorea dhe sifilid. Sipas statistikave, Amerika po përballet me një rritje të jashtëzakonshme të sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Nga viti 2013 deri në 2017, rastet e të prekurve nga gonorea janë rritur me 67%, me sifilid 76% dhe me klamidia 22%. Mjekët specifikojnë se deri 10 vjet më parë, numri i të prekurve nga këto sëmundje ishte pothuajse sporadik. Ndërshkaqjet kryesore, sipas ekspertëve, janë sjelljet seksuale të guximshme, ulja e raporteve të mbrojtura dhe rritja e përdorimit të drogave. Moshat më të prekura janë nga 15 deri në 24 vjeç. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru takofshim.